Kjo që hyra në Partinë Demokratike ishte shkaku që aty gjeta shokët e mi. Aty dhe gjeta një koncept, dhe më thënë, jo, rasisht, sepse vetë kryetarit partisë ja përta bo pytjen cila është vizioni jytë i kësaj partije, cili është vizioni, unë nuk e dija bashmirë se ka po ecin këto parti, kujtës se shumë parti ishin formu, ka qëndasht vetëm dy, dhe ato të merën vesh me zveti, kjo ishte koncepti im, dhe këtë ma tha kryetari i partisë, se tha që, është im tha që ta, po këtë vizion edhe na po kërkojmë, a mund të na bashkojsh? Kështu kam dhe prugjet me që ti bashkoj, por shqiptarët nuk po e shkoheshin dot. Jo që ti bashkoj, sepse se cili mund të kecë mendimin e vetë, por për çështjet kyqe, të kemi vetëm një qëndrim, qoftë edhe i gabur, ta përkrahim që të përmirësohet, e jo të tentojmë të jazëm vendi dhe të kaloj. Normal, e dyta ishte, unë kisha fitu një kredibilitet ndërkomtar, nga ta ndërkomtar që këshim pa punën time në teren, këshim pa, dhe me thonë, qëndrimin tim, jo se nuk e dinin se jam kra i luftës, jo se nuk e dinin që nuk bëj dalime, profesioni im më mëson që pacienti është i njajtë, por këshim pa ndoshta edhe që po imsoj edhe ushtarët të përmbahen kodit të luftës, që shumë e rëndësi, se në ato fletushkat e tyre, pasi krynin ushtrimin, se cili ushtar mundoshe që t'ja qojmë edhe regullat e luftës, si t'i përmbahen regullave të luftës, edhe si cilin me të zanonin robë. Dhe kjo kujtoj që ka qenë çështja ma humane e ushtrisë qeveritare të Kosovës. Dhe nuk mund t'isha indiferente, nuk mund t'isha indiferente dhe i kësaj situate, por me politikë nuk doja të merëm. Me gjitha të ndodhi një rastësi, kisha ftesa nga disa parti dhe kjo është e përgjegja që nuk merëm se kom profesionin shumë të mirë. Kisha dhe fëmit në qender që ishin shumë të vegjel. Dhe në një moment dëgjova diqysh se para prakisht po e dhjetë se kush e kush dhe të zgjidhet. Dhe kjo më vinte shumë zorë. Si është e mundra, apo hymë në zgjedit demokratike, apo të para caktuara. E atër, kur e kuptova se, si kur është para caktu, atër vendosa ty. Dhe kjo ishte. E atër e partia demokratike e pa të arsyshme, që i thash, dhe më thonë, unë isha jo që ju thash se kretë këto minjohje, këto shpërblime, qmime që më janë dhënë, kretja i deponoj në këtë parti dhe kam dëshirë që kapitali i luftës, i dëshmorve, i shokve tanë të vlerësohet. Kjo ka qenë.